ndërtimit me paraqitjen. Por ishte ministri Sali Berisha. Pyetja është a do të paraqitet Sali Berisha sonë parë të muajit dhjetor dhe kohën e tretë të muajit dhjetor? Po, po ne kemi seancë tjetër të njëjtën. Ditën e njëjtë kemi seancën tjetër. Për, po, për humbjen e fuqisë. Patjetër, patjetër. Ne do të shfrytëzojmë të gjitha mjetet ligjore, betejë do të gjatë. Parashikoni ju të shpërsoj pak veprimet e veta sa duke si përgjigja. Po, po, a parashikoni ju që pak të marrë një qëndrim më të ashpër se sa ajo e detyron të paraqitet. Pak le të bëj çfarë të doj. Unë flas kriterin ligjor. Unë nuk mund të hipotezoj sot se ç'mund të mendoj SPAK-u. Unë ju thash edhe një herë, rendimi i masës sigurimit është gjithmonë kur rriten nevojat e sigurimit dhe lidhet pikërisht me largimin e tij. Ai nuk largohet. Kjo është zgjidhja gjithë këtij ekuacioni. Por refuzimi paraqitet. Refuzimi i paraqitjes ka të bëjë me antikushtetueshmërinë pasi ai nuk është trajtuar për atë status që ka, status juridik që ka deputet sepse është subjekt i posaçëm, duke në kundërshtim me të gjithë ligjet e praktikat e dini ju këtë, por është trajtuar në një mënyrë tjetër ekstra, duke hequr një nga të drejtat themelore që deputeti i Republikës së Shqipërisë ka, atë të mbrojtjes në kuvend. Megjithatë, zoti Gjirkutaj, vendimi i shkallës së parë certifikuar sot edhe nga apeli. Po sigurisht, shikoni, unë thash, vendimi i gjykatës është një kopje keqe e vendimit të shkallës së parë. Kjo gjykat pati durim për të dëgjuar, po s'pati kurajën për të vendosur. Do të gjithë puta, kemi për kanë vinda gjyqtarës të gjykatës së parë. Kemi, kemi, a kemi...